الموضوع الثاني اللي احببت اتكلم عنه. تيما الدوث بتسلم كم باوز دشيس لاس نيومتر. الاستعداد لرمضان. برغاديتيا في رمضان. اهل الضلال، اهل الكفر يجهزوا للمسلمين اشياء حتى يضيع عليهم الاوقات في رمضان، صحيح او لا؟ من سنين يعملوا وعندما ياتي رمضان يخرجوها لكم. Falat duhet që të përgatitemi për Ramazan, pasi që jemi në praksoj. Duhet me pas parasysh që janë disa njerë që kanë plane në vazhdushme që me kod gjata i hartojnë atë plane që, në mënyrë që kur vinë Ramazani që t'i plasujnë atë. Për që parasysh që të me alargojnë nga të bitën mëja që janë në Ramazan. Anë atë kërë lëmë për me të lëhë dhe nga ukat, da pasin anë antë se fëtë të sijanë, a dhullë. Na, mi da. Wallahu a'lam. Shehu po i kujtohet që vite e kaluar këtë kohë prapërsisht i kemi dhënë edhe mësim për çështjet e agjërimit së bashku me shehin. Mumkin nuraji hadhi al-masail. Masail as-siyam. Nuk ka të keqë që të përsërisim këtu. Limadha la nanshur al-asya as-sahiha al-ahadith as-sahiha? Limadha la nanshurha al-an fi al-mawaqi'? Përse ku është pengesa? Përse ne nuk e përhapim hadithat e sakta nëpër rrjetet sociale? Ku është pengesa? Naam. ممكن لا تجد متابعين لك مثلا في تويتر عندما تنشر حديث تنشر الحق، لكن لو تنشر الكذب تنشر إشاعات تنشر بعض الصور تجد متابعين، لا ستحاسب يوم القيامة. نوك دوت ما شيكو صاكي برسيلس اوسه مثلا ندريش صوتا بلسين ات بوستيم سي كبر دوشتا كومونسي نسه باراتات هاديه نوكي شوم njerë si e pëlqenë atë postim. Kurse nëse e paracet në anën tjetër, ndo një gënjeshtër mundesh me pasë shumë pëlqime. Po këtu nuk është esenca, se ti ke më pyt për çdo gjë që bën për fitën e llogarisë, për postimet ke më pyt. Edhen, ad-da'wa amanet fi a'naqikum. Andaj thirrja në këtë fe, ma është ura është amanet, është përgjegjësi mbi supet tona. Emma an taqumu qiyam sahih aw satuhasabu Allah. Ose do ta kryeni kët përgjegjësi se duat ose do të mirni llogari. As Allah subhanahu wa taala lana wa lakum at-tawfiq was-sadat. Kërkoj prej Allahut që të na jap sukses në lëvizje. Naam.